këtë lakror me miell misli, spinaq, kunguj, por jo vetëm, mjafton ta provoni vetëm një herë dhe nuk keni për ta haruar. Madje nuk ka për të munguar asnjë në tavolinën tuaj dhe kushdo t'i ulën ato tavolinë, familjar apo miq, ka për t'ju falendëruar. Përshëndetje miq të kanalit Cook Clock, sepse të gjithë jeni miq të këtij kanali. Atëherë le të fillojmë hap pas hapi të përgatisim këtë recetë. Ju duhen 400 gram spinaq. Duhet ta lani, ta pastroni, ta bëni xhiz dhe siç e kemi kështu, komplet pjesën e bishtave. Dreng e eqim se sa duhet. Këtu tani fillojmë. Mjafton. Merrni dy qep të njoma dhe fillojmë tani i grim sa më hollë. Edhe këto i mbledhim dhe i hedhim bashkë me spinaqin. Është momenti i vlerës së shtuar të këtij lakrori. Dy kungulleshka që është sezoni tani. I heqim bishtat. Me gjithë lëkura, i heqim në të pjesën e fillimit. Edhe sa më hollë kështu siç janë. Edhe këto me shokët. Kopër. Tu tani i shtojmë gati një lugë gjelle me kripë. Çerek lugë gjelle me piper të zi. Dhe do t'i shkërmoqim pak fare në anë ose në energjik. Tani do fillojmë ta shtypim, ti shtypim bashkë këto, të gjitha. Ja ullim pak volumën. Një kokër vezë. Tani e lëm pak më njanë atë dhe këtu kemi hedhur një gotë me kosë. Do t'i shtojmë dhe gjysmë gotë ujë, si mazë, do më thënë, ujë, ta ollojmë pak. Edhe përzjenjë. Pasi e kemi përzirë, tek pjesa e spinaqit e të tjerave. Do thonë ju e po bolë me kashi, jo, pse të ndalim dhe këtu? 50 gram djathë, një copë djathë, shkërmoj që janë i brenda. Po ta bëjmë të mirë apo jo? Bolë me kashi, marim lugën e drurit, anje do fillojmë t'i përzim, qajnë i vezën dhe e risa të bëhet një mas e një trajqme. Marim mjellën e mistrit tani, dy gota ujë si mas, i shtojmë gjysë lugë gjelle me kripë, e përzjemi që i kënjë. Tek mjellit tani, do shtojmë ujë të ngrotë, një gotë e gjysë, gati 350 ml. I jedhim një pjesë në fillim, dhe e përzjemi. Duke përzirë, duke e ngjeshur një çik shuk, kështu që të gjitha kukrizat mos të rinë bashkë, mos të gjejmë kështu topa mielli, po të bëhet në mënyrë të një trajqme përzirja. Ky brumi jonë që po bëjmë. Mendoj se është shumë mirë kështu. Dalëm pak, pun 5 minutash. Kemi përgatitur tepsin tani, da kemi hedhur vaj ulliri, pashtu dhe gjalpë. Shtojmë tani komplet brumin me miell misli. Fillojmë tani ta sheshojmë në fund.
Tani, është momenti të jedhim komplet për zjerin. E sheshojmë një qikë shumë. Mendojmë që mos të dalin sipër shumë këto. Si që kemi tani, do t'i jedhim miell sipër. T'i ambulojmë sipër faqen e miell. Edhe tani, në fund, sipër do t'i jedhim kost të holluar. E para apim kështu tani. Në fund, po në fund fare, vendosim edhe ato copa gjalpi të tjera të vogla, kështu që të shkrij sipër e ti, shtoj akoma më shumë shije. E tani në furrë me 200 gradë. Pas një ore e kemi gati. Shikoni çfarë mrekullie është. Nuk më duket keq. Edhe kjo ishte receta, dashur miq. Shumë faleminderit që ndoqët. Shpresoj t'ju ketë pëlqyer. Mos harroni të bëni subscribe të jeni pjesë e këtij kanali. Ka receta të reja çdo javë, ja u garantoj. Madje dy receta të reja i keni në të majtë ekranit dhe ju sugjeroj t'i shikoni. Shihemi përsëri në vit të radhës. Mirupafshim.